Në ndihni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pija që në 2 minuta largon tensionin e lartë, yndyrën dhe diabetin. Falë recetës së më poshme së mundet si tensioni lartë dhe diabeti do të luftohen më lehtë. Bëhet fjalë për një pije e cila pastron trupin tuaj në mënyrë natyrale dhe ndihmon në përshpejtimin e metabolizmit. Gjithashtu mund të krijojë lehtësira në djegjen e yndyrnave, uljen e tensionit të lartë të gjakut dhe çfarë është më rëndësishmja, mund të luftoj diabetin. Të gjithë ju që vuani nga sëmundjet e sipër përmendura, bëni mirë ta provoni për të parë rezultatet e menjëhershme që kjo pije ofron. Përbërësit për këtë janë 2 lugë çaj uthull molle, 1 lugë çaj kanell pluhur, 2 lugë çaj me lëng limoni, 1 gotë ujë dhe 1 lugë çaj mjalt. Hidhni në një blender të gjithë përbërësit, kaq e thjeshtë dhe praktike. Pastaj pijeni çdo mëngjes esull për 3 muaj rresht. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.